Ju përshëndes nga Top Talk, Ilir Beqa, ish ministër i shëndetësisë, ish deputet i Partisë Socialiste, është vënë pranga herët para ditën e sotme me urdhër të strukturës posaçme antikorrupsion. Prej shumë kohësh e kemi parë që çdo javë të paraqitej në SPAK, mbi të rëndojnë disa akuza. Vendimi duket se ka qenë më një herë shumë Beqaj dhe dy bashkëpunëtorët e tij janë në pranga. 5 persona të tjerë janë shpallur në kërkim. Meritana Libali është me mua në studio. Përshëndetje, mirë se ke ardhur. Përshëndetje. Anila Hoxha apo ashtu është me mua në studio. Anila, të përshëndes, faleminderit që jeni Top Talk. Përshëndetje. Anila, u duk si një vendim i papritur, ndërkohë që kishim shumë kohë që ishte bërë gati rutinë vajtja e Ilir Beqajt përpara strukturës posaçme antikorrupsion. Pse? E vërtet, Juli, rutina e Ilir Beqaj ishte e përjashtme dhe veçanërisht të premteve, ku ai zbatonte detyrimin e gjykatës së posaçme për të paraqitur përpara oficerëve të policisë gjyqësore të BKH-s në zbatim të një hetimi që e kishte atë të dorëzuar si të akuzuar për shpërdorim detyre për dosjen e sterilizimit. E teksa Ilir Beqaj nga marsi 2024 vazhdonte të ishte në statusin për bashkë me të akuzuarit e tjerë të dosjes sterilizimit si i dyshuar përpara gjyqtarit paraprak me një proces të bllokuar mbasi Beqaj, si ish ministri i shëndetësisë, pretendonte se duhet të studionte të gjitha materialet hetimore e më pas të shikonte të mbante qëndrimin e tij. Vendimi i prokurisë posaçme SPAK që u aprovua nga gjyqtari anti-korrupsion Udina Apalloi në fakt ishte paraprirë në dhjetor 2023, atëherë kur e njëjta gjyqtare zbatoi dhe respektoi kërkesën e prokurores Elida Kaçkini, e cila kërkoi kontrolle banesash, disa banesash me dyshyre edhe të Ilir Beqajt, por dhe të disa personave të konsideruar si bashkëpunëtor të vazhdueshëm të tij. Dhe ky mandat i aprovuar nga gjykata antikorrupsion jepte gjithashtu edhe të gjithë fablën se për çfarë dyshohej dhe çfarë çështje hetimore ishte regjistruar. Bëhet fjalë për një denoncim që i përket shtatorit 2023 dhe që SPAK e kishte regjistruar për veprat e korrupsionit aktiv dhe pasiv, po edhe gjithashtu për mos deklarim të ardhurave, duke regjistruar si person të dyshuar në këtë hetim vetëm Ermal Kurtulajin, i cili është një bashkë udhëtar gjatë karrierës Ilir Beqajt, një ndihmës i tij dhe së fundmi shfaqet si koordinator pran SASPAK që drejtohej për gati një vit nga drejtori i përgjithshëm i asaj kohe, Ilir Beqaj, i cili nuk ishte më ministër shëndetësie, por ndërkohë teksa kishte avari dhe problematika me SPAK-un dhe gjykatën antikorrupsion për dosjen e sterilizimit, duket se mjaft drejtije të tjera u hodhën ndaj tij, sa i takon veprimtarisë dhe veçanërisht thon thjesht për publikun, bëhet fjalë për disa fatura fiktive të lëshuara, thot prokuria e posaçme SPAK, të cilat përmes Kurtulajt lëshoheshin nga subjektet private dhe që në sipik fundore dhe përfituese kishin ish-ministrin e shëndetësisë Ilir Beqaj. Megjithatë, në vendimin e zbardhur të gjykatës antikorrupsion, të cilin unë pata mundësi ta lexoja, gjyqtarja e çështjes i sugjeronte SPAK-u, dhe ky është qëndrimi i disa të gjykatës antikorrupsion që jep sugjerime qëndrimeve të prokurorëve të posaçëm të SPAK, se do të ishte më mirë dhe sugjeronte që hetimet orientoheshin jo për korrupsion ndaj Ilir Beqajt, por me shumë mundësi, thot gjyqtarja e posaçme, i thot prokurores së posaçme Elida Kaçkini, do shikohet dhe vlerësohet se nga renditja e provave ka vend për mos deklarim dhe fshehje pasurie, edhe nga ana tjetër edhe për mashtrim. Megjithatë, në përfundim Rudina Palloi e aprovon masën e sigurisë për Ilir Beqaj pikërisht për akuzën që ka kërkuar zonja Kaçkini, dhe bëhet fjalë për akuzën dhe dyshimet e korrupsionit nga njëra anë dhe për mos deklarim apo fshehje të ardhurave nga ana tjetër. Dhe të pasurisë. Miranila, do më sqarosh diçka, të lutem? Beqaj ka kaq kohë paraqitet në SPAK, është nën akuzë, akuzat ndaj tij janë bërë të qarta. Pse u vendos sot që të bëj kontrolli banesës së tij? Pra ka më kuptim? Kontrolli banesës, siç e thash, Juli, ka patur një vendim të mëparshëm dhe konkretisht në datën. A është bërë më herët, sepse sot është në datën 27 dhjetor. Në lajmë shija që do të kishte kontroll të banesës. Në datën 27 dhjetor 2023, gjyqtari Rudina Palloi shpall një vendim me numër akti 527, në të cilin thuhet lejohet kontrolli banesave të përcaktuar si më poshtë,
poshtë Banesa Ermal Kurtulaj dhe jepet adresa Banesa e Gazmend Prengës, Banesa Arbendanit, Banesa e Lir Beqajt dhe jepet adresa në rrugën Ibrahim Lugova, kontrolli 4 automjeteve dhe gjithashtu kërkohet që të kontrollohen disa zyra, midis tyre zyrat dhe ambientet e Gzona Restorant, janë disa ambiente dhe shoqëri të Delta Holding dhe shoqëri të tjera të cilat janë kontrolluar. Por edhe Banesa, si që thash, dhe ditën e sotme ka patur zbatim të masës sigurisë të vendosur në mungesë ndaj 8 personave. Tre prej tyre, si që thate ju, janë në masën arrest me burg, dy të tjerë janë arrest shtëpiak, dhe tre të tjerë janë detyrim me paraqitje. Qartë, tani përpara se të të pyes për rolet e të gjithve, Anila, më thuaj, masjaro pak, arsyem se pse u arrestua sotë? Dhe pse nuk u vazhdua me detyrim paraqitje për të mbyllur plotësisht hetimet edhe për këto akuzat e tjera? Pra çfarë e bëri diferencën që detyroi SPAK-un të kërkonte arrestin? Pyetje shumë e bukur, Juli, por kam përshtypjen se kjo pyetje lidhet me dy çështje të ndryshme që do më duhet të sqaroj. Po. Masa e sigurisë detyrim me paraqitje. E shpallur ndaj Beqaj dhe 8 personave të tjerë, midis tyre antar të Komisionit Vlerësimit të Ofertave dhe ish zëvendës ministri i Shëndetësisë Klodian Riepaj, por edhe biznesmeni Ilir Rapaj, këta të dy vazhdojnë nën masën arrest me burg, është një dosje tjetër. Në këtë dosje, sërisht, gjyqtari Erjon Bani, në momentin që prokurori posaçëm i SPAK e dorëzon çështjen pran gjykatës për masat e sigurimit personal dhe për akuzat të ndryshme, si kurse janë mashtrimi me pasojat të rënda në adresë të biznesmenit Rapaj, apo edhe vepra penale të falsifikimit të dokumentave dhe shpërdorimit të detyrës, gjyqtari Erjon Bani gjen me vend në masën e sigurisë dhe ky është një nga vendimet që duket se hapi praktikën, megjithse më herët edhe gjykata e apelit posaçëm në 2022-shin kishte dhënë një vendim se i takon grupit të një sër në punësish, të cilët prokuroria posaçme, më falni, gjykata e apelit posaçëm kishte thënë se shikonte me vend që ata tetoheshin edhe për grup kriminal. Megjithatë ky vendim u kalua pa shumë zhurmë, ndërkohë që ajo që bëri dhe pati më tepër impakt publik ishte çështja Beqaj, sepse Beqaj në moment që u kërkuan masat sigurisë nuk ishte në këtë listë. Dhe gjyqtari antikorrupsion vlerësoi dhe orientoi prokurorin e posaçme SPAK se në provat, se mes provave të renditura gjente merr me vend dhe arsyetonte, duke i sugjeruar SPAK-ut si gjyqtar që të shikonte dhe të ngrinte akuzë dhe të ngrinte pikpyetje edhe ndaj ish-ministrit të Shëndetësisë Ilir Beqaj. Në këto rrethana, në përfundim të hetimeve dhe në përfundim të një sërë veprimesh të tjera, prokuroria e posaçme SPAK shkon përpara gjykatës dhe kërkon masë e detyrimit me paraqitje ndaj Beqaj, duke renditur midis tyre rrethana lehtësuese, sikurse është fakti që ai nuk ishte një person i rrezikshëm nga njëra anë dhe nga ana tjetër se këtë praktikë kishte mbajtur edhe për anëtar të tjerë të dyshuar për shpërdorim detyre ndaj të cilëve ishte vendosur masa e detyrimit me paraqitje. Dhe në këtë moment kjo masë sigurie aprovohet dhe së bashku me të detyrimi që paraqitej çdo të prente nga njëra anë, por edhe bllokimi i pasaportës dhe ndalimi për të dalë jashtë Shqipërisë, një detyrim të cilin ish-ministri i Shëndetësisë ka zbatuar dhe është paraqitur çdo javë. Kjo është, ky është episodi i parë.